Unë jam Flamur Shale nga firma Focus Strategi GmbH në Lucern dhe japim mësim online në matematik. Jemi ende të tema drejtëza G, do të kemi një drejtës me dy, do të kemi dy koordinatat, pikën A dhe B, dhe po i lidhim këto dy pika. Do të thotë me vizore po i lidhim. Dhe kësaj radhe piknisja është forma e koordinatave, do të thotë kjo forma ka poshtë. Dhe qëllimi është me gjetë formën parametrike, dhe thëtë, këto forma vektor. A për parë është, e gjejmë mirë formën lineare, dhe thëtë e kemi këto. 4x plus 2y plus 8, barazim me 0. Dhe thëtë, reformulojmë, si hap të parë e riformulojmë këtë formën e koordinatave në formë lineare, dhe të 2 epsilonin qesim në një nën, dhe në tjetër nën shkruim minus 4x minus 8, dhe pastaj dhe të ta e riformulojmë njërë që ta kemi epsilonin të izoluar, dhe të këtu e shkruim minus 4x minus 8 pjestu për 2, dhe kjo është minus 2x minus 4. Do thëtë të gjithë formën lineare, forma lineare duket kështu, y barazi minus 2 re x minus 4, a pjersia do thëtë është këtu minus 2, këtu është m. Me tjera fjallë, nëse kemi këtu koordinata tona x dhe y, piknisja është koposhtë, minus ne, minus 2, minus 3, minus 4, dhe thëtë nëse x-i është 0, y-i është koposhtë në minus 4, dhe pastaj për gjdo levizje në x, shkojmë 2 hapat e poshtë. Një në të djathë 2 hapat e poshtë, dhe thëtë kjo është forma lineare, apo funksion jonë linear, minus 2x, minus 4. Dhe këtë përdoj me rishkru si vektor. Ja, mundu me marrë mas parë jërë pjersin, dhe thëtë minus emin, dhe edim. Ja, dhe thëtë për gjithdo hap, një hap në të djathët, dy hapa të poshtë, një, dy. Ja, dhe thëtë x-i është një, y-i është minus dy. Lëviz për minus 2, dhe thëtë ypsiloni, ndryshime në ypsilon është minus 2, ndryshime në x është 1. është 1. Me tjera fjall, m, dhe thëtë, ndryshime ypsilonit është barazi m. Dhe na mundë me shkru, vektori jon, a, b, është, vektori jonë AB është, ne hap një levizje në x është 1, dhe levizje në y është m, apo 1 dhe minus 2. Dhe thot, kjo është vektori jonë AB. Dhe thot, e shrujmë ka poshtë në grafikën tonë një vektor, i cilë shikon në këtë drejtim. Dhe thot, një hap në të djathtë, minus 2 të poshtë. Kjo është vektori jonë. Tani në duhet me leviz këtë vektor ka poshtë, në mënyrë paralele. Dhe për këtë arsye, dhe tëtë, procedojmë në këtë mënyrë. Endertojmë, nëse marëm grafikon tonë, endertojmë një vektor i cilë shkon mas parjer të poshtë, ka poshtë të y minus 4, dhe pastaj në këtë drejtim. Dhe tëtë e kemi këto adicionin. E si duke këtë vektore se shkon poshtë në pikën me koordinatët 0x minus 4y, shumë thjesht është vektor pozita 0 dhe minus 4 plus 1, dhe më thonë drejtime, minus 2. Kjo është vektori OA dhe kjo është vektori AB. Dhe tani na nuk përdojmë thjesht dhe thot me repliku këtë vektor, po përdojmë drejtëzën G. Dhe për këtë arsye, qesim këto përpara dhe një parametër, t, mundu me thjerë, dhe tjetër mënyrë, po t-hi është të thëta,
do të thonë me parametrin aty çka arritim? Arritëm që, më thonë, tehi mund të morë qëfar do lej vlerë, mund të morë vlerën 5, 10, 50, e kështu më radhë. Kështu që na me të vërtetë po e ndërtojmë një drejtës G. Do thotë kemi këtu vektori, G e ridefinuar përmes vektorit, forma parametrike, do një parametr t, është kjo 0 minus 4 plus t, 1 minus 2. Do thotë të gjetëm formën parametrike të drejtës të cila ka qenë në fillim e definuar përmes formës e koordinatave apo ekuacioni i koordinatave 4x plus 2y plus 8 bar azi 0.